Estrela colocou, chega a primeira ação a Bobetti, o Colombo. Estás desfazendo este? Ai, po, existe në shpela, do me thonë Haxhilerë, kur shkojnë për Mina, duke shku për Mina, rrugë këmish për Mina është një kodër e madhe. Edhe ekipon është i do Haxhilerë, si ti fugin ngurtit shkojnë te kodra atje, thonë edhe hin vetëm e pa. Ajo është shumë një shpellë e vogël, do me thonë një vend i vogël, që nuk ka më shumë se 3 veta, nuk i nxjerr më shumë se 3 veta. Do me thonë shpellë e vogël, por Allah subhanu teala i ka dhënë bereqet në atë shpellë, kupton, më shej sikurse shpella e garrë që është, që i garrë shpallë, ajo është një shpellë shumë e vogël, ka pas shpella shumë të mëdha. Por qëllimi ka qenë domethënë mu largu pejgamberin që më smiron fije, sikur ndo shpella të mëdha do vinë ata të njohshme, kret njerëz di din. Ama do vinë dhe kështu si shkon me ne, ja pse më merr me ne çka gjë është, po. Domethënë atë në shef, çka ka qenë qëllimi, Allahu te ala.